Pastorius Bushmenga Beorte. Te a por puzunga confirmuar se canisur. Një lidhje të re dashurie. Teja, ditë më parë, zbuloj që ishte faqioni, ai që njoftoi, por duke mbajtur të fshat identitetin e tij. Ndërkohë, e ftuar në emisionin Shqipëria Live, zbuloj akoma më shumë rreth jetës personale. E, pyetur, se qëfar e bëzdis më shumë në marrëdhënie me partnerin. Teja tregoi se nuk i pëlqen shumë kjo ideja që meshkujt e ka të mbrojtjes së një vajze gjatë një lidhje, duke shtuar se i duke si truproj. Marrën përsi për këtë përgjegjësinë e mbrojtjes, për shembull për çdo problem që ka marrë. Dua të më ndihmoj, por më duket sikur jam e paaftë, tha Teja Trifoni.